deri në vitin 2022 na kena vazhdu me kompanitë të cilat kanë qenë të regjistruar në Kosovë dhe që kanë pas licencë nga vendet përkohëse shteteve europiane. Deri në vitin 2022 nuk kem pas ndonjë njoftim nga ZRI-ja që është e ndaluar ose diçka ka qenë deri atko ka qenë që mund të bëhet tregtim me këto kompani që kanë licencë Kosovë, Shqipëri, po edhe vendet europiane. Nëse në vitin 2022 unë nuk kam qenë përshin një mail, mirë po me dje zyra tarifa për çështje rregullative. Zyrat për tarifa dhe çështje rregullative. E cila ka pas komunikimin edhe ka me ZRI. Ka pranuar njoftimin që me ndërprerje tregtimin me gjitha kompanitë të cilat nuk janë të regjistruar në Kosovë ose që nuk kanë licencë që kanë memorandum bashkëpunime me Shqipërinë. Pastaj sa më kujtohet, drejtori i zyres për tarifa dhe çështje rregullative ju ka drejtu ZRI-s, ku kem qenë unë edhe kolegun përfshirë në komunikim, edhe ka kërku që me njoftu cilat kompanijat licencume që me bëtë tregtim keku me vazhdimin e tregtimit. Pastaj ka ardhur njoftimi nga ZRI-ja dhe ka njoftuar që momentalisht tregtimi mund të bëhet vetëm me kompanitë që janë licencuar në Kosovë ose në Shqipëri deri dhjetor 2021-s, kur kemi filluar blerjen e energjisë, kryesisht shumë sa ka bëu drejtori operativ. Pastaj në dhjetor deri në 2-3 ose 1 janari, për zgjedhjen e fituesve të blerjes së energjisë, shumicën e raste e ka kryer shefi. Pastaj ka kaluar një pjesa përsëri të drejtorit operativ.